grupi parlamentari PDK-s, kryesia PDK-s, organet e PDK-s, janë shumë homogen në këtë drejtim. Sigurisht se mund të kemi diskutime të mbrëmshme, mund të ketë edhe mendime ndryshe, po jam i bindur që votimi do të jetë i njëjtë për gjithë deputetëve të Partisë Demokratike të Kosovës në Kuvendin e Republikës së Kosovës. Këtë drejtim nuk e kam asnjë dilemë. Sigurisht se unë kam mbështetjen e plotë prej momentit kandidaturës prej kryetarit zotit Krasniqi, për shkak shpreh respektin maksimal gjithë anëtarët e kryesisë dhe gjitha strukturat të Partisë Demokratike të Kosovës. Ndërsa sa i përket krijimit të qeverisë, ne kemi marrë iniciativë si Parti Demokratike e Kosovës, i kemi ftu, i kemi taku partitë tjera. Me partinë e parë, këtë rast lëvizjen vetëvendosje, nuk kemi deri në këtë moment kur farë komunikimi zyrtar. Nuk kemi pranuar ftesë, nuk kemi bërë ftesë sepse ftesa e radha dihet që shkon, mirë po realisht për shkak të programeve, për shkak të bindjeve politike, për shkak të koncepteve, është gjithmonë, më thonë, për mu është e preferueshme krijimi i qeverisë me lidhjen demokratike të Kosovës dhe partitë tjera të cilat kanë ulse në Kuvendin e Republikës të Kosovës. Na kemi jemi të hapur me ul, me bisedu, me dhënë vendit institucione dhe mos me leku vakum institucional.